si pas historisë në vitin 1379, Turqët kalojnë lumin Marica të Bulgaria dhe të kalojnë Trojët Shqiptare. Prej vitit 1379, deri në vitin 1502, vetëm 2% Shqiptarët kalojnë fejnë islame. Se prisat ishin besimit kristen. Në fejë kanë këthy, këtu ka qenë autoriteti, puna, autoriteti, ka qenë malësor, je malësor, dënë me pranu fejnë islame që 10 hektar tokë. Je i viseve të rrasë, dënë me pranu fejnë islame 10 hektar tokë të rrasë. Tatimet shumë të ashtë, pa të ka qenë të kristenve. Nëse si kristen ke pas, disa feshë matë mëdhaja se besimit islam. Turqit kanë provu e disa mënyra për me mujtë me pranu fejnë islame. Njëherë kanë thonë me pranu vetëm i Zotë i Shpijës fejnë islame. Tjertë antartë familjës jo, ka pranu i Zotë i Shpijës një kohë shumë gjatë për shemë të gjinët një historisë si vetëm vetë i Zotë i Shpijës i besimit në islam tjertë besimit katolikë. Nuk kanë pasë sukses. Dikur kanë marrë vendim ka dhëndë vetëm moshë këtë a pranu fejnë islame gratë letërën fejnë katolike. Edhe shumë shënime gjindën për shemë në profesatrat ndryshme Troja Shqiptare dhe vetëm gratë katolike e burat musliman. Ma vonë që për me pranu fejnë që i ka shtimi me shumit me pranu mungesa pristrive, ku nuk i kanë leju pristat më shkullu, vend si kanë leju më shkullu, por jasa si kanë leju me darë në Italija, Austri, në Austro-Hungarit atë hershme, edhe haracin gjak. Haracin gjak ka qenë gjdo familje e krishtenit cila nuk ka dashë të pranën fejnë muslimone, u dashë me adhonë si në formë tatimi sultanit një djallë. Edhe shumë familje, për shemëll, shumë nona, shumë prendë, e ka gjymtu fëmijën e vetë, e ka qërë, ja ka thuj dorën, ja ka ndherë synin, ja ka gjëmtu në pjesë të trupit për mësë mjadhonë sultanin djallë. E duhet e falenderojmë ata njerëz të cilët në kanë sjellur islamin në vendet tona, andaj nuk duhet konsideruar Osmanlit si njerëz pushtus, por vallahi njerëz qlirus, sepse nuk është pushtus a i cili ta sjell islamin, a i cili ta hap zemrën, a i cili ti qel syt, a i cili ti hap vesht, a i cili ta ndryqen zemrën me fjallën la ilahe illallah, sepse nëse Osmanlit janë pushtus, atër krejt muslimant pas kanë qenë pushtus dhe misioni i tyre pas ka qenë i gabuar e ka pas për obligim vetëm me që emanetin e Zotit vend dhe këtë emanet e kanë përcjellur gjenerat pas gjenerate dere të ata Osmanlin dhe dere të kënesat vazhdojmë të përcjellum këtë islam të përhapëm vlerat e ti e a ka vlera më të mëdha se sa në dinin e të madhët Allah a ka dhurat më të madhe se sa islami, a ka të mirë më të madhe që a qënë njerëzve se sa nurin dhe dritën qëllore që e ka zbritur i madhi Allah, por ja që shumica njerëzve nuk e kuptoj si do që tjetë ndëruar lëzërë musliman, ata kanë vdekur edhe ne kemi me vdekur dhe të gjithë kemi me dalë parat madhe të Allah, e kush e ka pas për Allah, e kush e ka pas për ndonjë interes të kësaj dënjaje, do të kuptohet ditën që të dalë alim par Allahut e neva Allahu nuk në logarit, por ne duhet të gjikojmë me atë që e shofim dhe kuptojmë në vija të trasha dhe qka është të dukshme se muslimant njëtën e vetë nuk kanë qenë pushtuës dhe okupuës, as nuk duhet të quhën si të tilë, por janë për cjelës të fjales e Allahut, janë misjenar të fjales e Allahut të madhruar të bareke vë të ala, si do që tjetë aje epok ka kaluar, aje faz ka kaluar dhe deshte i madhi Allah Azza wa Jall dhe pas largimit e Osmanlive të atyre burrave të cilet për një kohë të gjatë e sunduan këtë vendin ton dhe nëse djemi në një shtepi prej shtepijave të madhe të Allah që ata në lanë vakuf dhe ata në lanë trashigim për me vazhdu dhe me adhuru Allahun Azza wa Jall.